Bizneset kanë shtuar kërkesat për kredi në tremujorin e parë të këtij viti si pasojë ndikimit nga çmimet e larta. Banka e Shqipërisë thotë se kërkesa më e madhe për kredi ka qenë në valutë me 57% të totalit të kredisë së dhënë dhe shkak është bërë nevoja për valutë me qëllim importin e mallrave. Rritja e kërkesës në valutë mbështet nga kërkesa e shtuar e bizneseve për blerjen e mallrave jashtë në kushtet e rritjes së shpejtë të çmimeve dhe pasigurisë që solli fillimi i konfliktit në Ukrainë, thuhet në raportin e Bankës së Shqipërisë. Por pasiguria që ka shkaktuar lufta në Ukrainë ka bërë që bankat të shtrëngojnë kushtet e kreditimit kryesisht për biznesin e vogël e të mesëm. Bizneset e vogla dhe të mesme, për vetë natyrën e tyre, e kryen aktivitetin kryesisht në lek, dhe rreziku i kursit të këmbimit e pasiguria e lartë e krijuar mbas fillimit të konfliktit Rusi-Ukrainë ka ndikuar edhe në shtrëngimin e standardeve për këtë grup nga bankat, vjen më tej raporti. Bankat po ashtu kanë dhënë kredi në vlera më të ulta se sa ka qenë kërkesa e bizneseve, si dhe është shtuar numri kushtozimeve në marrëveshjet e nënshkruara. Ndërkohë në tremujorin e parë të këtij viti, normat e interesit të kredisë për bizneset regjistruan një rritje të lehtë.